jemi të lumtur që sot gjendemi në mesin tuaj, shkaktash për të mirë, për këtë takim, është bashkëqytetari juaj dhe miku tash, autor i disa librave, Zoti Bajram Ibrahimaj. Ne përshëndetje të veçantë për Bajramin dhe për familjen e tij. Do të mundohem të jem i shkurt për mos me ju marrë kohë sa i përket përgatitjes së librave të autorit Bajram Ibrahimaj. Një promovim libri, pra me një promovim libri zakonisht flasim për autorin, për vepren, për temat, për mesazhet dhe për vlerat letrare që ajo ka. Por sot është në rëndësi të ndalemi edhe te puna përgatitore e librit. Ajo punë e qetë dhe e përgjithshme që bëhet para se veprat të tona në duart të lexuesit, pra puna redaktoriale dhe përgatitja letrare. Në 4 libra poetik të Bajram Ibrahimajt, Pogoshtin e kujtoj, Ngjyra e jete, Nostalgji shpirti dhe Urat e shpirtit, kemi pasur para vetes një kujtari të pasur interesante dhe të lidhur ngushtë me jetën, vetëlindjen, me bimin, familjen dhe ateu. Këta libra nuk janë vetëm përmbledhje poezish, por janë dëshmi shpirtërore të një autori që shkruan nga përjetimi, nga kujtesa dhe nga malli. Ne si redaktor, kur i qasemi një krijtari të tillë, nuk e shohim tekstin vetëm si material gjuhësor që duhet rregulluar. Ne e shohim si botë shpirtërore të autorit, si zë që duhet ruajtur, si ndjenjë që duhet respektuar dhe si përvojë që duhet paraqitur sa më qartë para lexuesit. Prandaj, roli ynë nuk është vetëm teknik, nuk kufizohet vetëm në drejtshkrim, piksim apo renditje poezive. Roli ynë është edhe letrar, edhe estetik, edhe njerëzor. Në librin Pogoshtin e kujtoj, poeti Bajram Ibrahimaj e vendos në qendër vetëlindjen. Pogoshti shfaqet si vend kujtimesh, si hapësirë e fëmijërisë, si botë tradites dhe si burim i mallit të pashuar. Në këtë libër ne shohim një autor që nuk dëshiron ta lërë vendlindjen vetëm në kujtesë, por dëshiron ta ruajë në barë. Çdo toponim, çdo rrugë, çdo mal, çdo udhë, çdo kuptim i fëmijërisë me rëndësi poetike. Për këtë arsye, çapun e sol, një ndër synimet kryesore ka qenë që kjo frymë vendlindjeje të ruajt sa më natyrshëm. Ne nuk mund të shkusim poetin nga gjuha e tij, nga ngjyrimi lokal, nga kujtesa e vendit dhe nga mënyra si ai e ndjen Pogoshtin. Përkundrazi, detyra jonë është që këtë zë ta ndihmojmë të dalë më i qartë, më i sistemuar dhe më i afër për lexuesin. Në librin Ngjyra e jete, bota poetike e Bajram Ibrahimajt zgjerohet edhe më tej. Aty gjejmë vendlindjen, natyren, familjen, ateun, nërgimin, tragjedisë shoqërore, kujtimet dhe reflektimet për jetën. Vetë titulli tregon se jeta për poetin nuk është një ngjyrëshe. Ajo ka shumë ngjyra, ngjyrën e gëzimit, të mallit, të dhimbjes, të shpresës, të natyrës, të familjes dhe të përpjekjes njerëzore. Në këtë libër kemi parë nevojën që temat e shumta të mos mbeten të shpërndara, por të lexohen si një mozaik i organizuar poetik. Poezit e këtij libri, faleminderit. I japin jetën lëvizje nga femiria te kejkuria, nga malli te gëzimit dhe nga dhimbja te shpresa. Në librin Nostalgji shpirti, malli duhet boshti kryesor i poezisë. Ky libër është i mbushur me kujtime për prindrit, me dashuri për vendlindjen, me ndjeshmëri për mërgimin, me përkushtim ndaj familjes, me frenari kombëtare dhe me dhimbje për plagët e shoqërisë.
Nostalgjia këtu nuk është vetëm kthim në pas në kohë, ajo është në mënyrë për ta marrë gjallë atë që poeti e do dhe nuk dëshiron ta harrojë. Në një libër të tillë duhet të jemi veçanërisht kujdesshëm. Kur poezia buron nga malli dhe nga zemra, nuk duhet ta ftohim me ndërhyrje të panevojshme. Duhet ta harrojmë ndjenjen, por edhe ta vendosim në një rrjetë më të pastër leximi. Duhet ta ndihmojmë poezinë të jetë e kuptueshme, pa ia zbekur sinqeritetin. Kjo është një punë delikate sepse te Bajram Ibrahimaj emocioni është thelbi i vargut. Ndërsa te libri Urat e shpirtit, krijimtaria e autorit merr një formë të gjerë dhe më të sistemuar. Dhe titulli është shumë domethënës. Ura lidh brigje, lidh njerëz, lidh kohë, lidh kujtime. Në këtë libër poeti ndërton ura mes avell dhe dërgimit, mes vetlidhjes dhe botës së huaj, mes prindërve dhe fëmijëve, mes kaluarës dhe të tashmes, mes vlemjes dhe shpresës. Ky libër është organizuar në cikle tematike, avell dhe liria, vendlindja dhe ndërgimi, natyra dhe stinet, familja dhe kujtesa, portretat dhe përkujtimet, si dhe meditimet për jetën, kohën dhe njeriu. Kjo ndarje e ndihmon lexuesin ta ndjek më qartë rrugtimin poetik të autorit. Në punën tonë, një parim i rëndësishëm ka qenë: libri duhet të rregullohet, por jo të tjetërsohet. Poezia duhet të përpunohet, por nuk duhet i humbet zëri i saj burimor. Te poezia e Ibrahimajt, ky parim është shumë i rëndësishëm, sepse ai shkruan me një gjuhë të drejtë për drejtë, të ngrohtë, shpesh rrethimtarët dhe tratat me të folurën e përditshme. Kjo është pjesë e veçantisë se ti. Po ashtu, kemi pasur kujdes që aty ku tratat gjuhërisht, shprehjet lokale apo format të caktuara gjuhësore, barkën emocione, ngjyrim autorial dhe natyrshmëri, ato të mos zhduken padrejtësisht, sepse ndonjëherë pikërisht aty shndron shpirti i poezisë. Gjuha e autorit nuk është vetëm një shprehje, ajo është pjesë e identitetit të tij poetik. Në këta 4 libra vlehet qartë se Bajram Ibrahimaj është poet i përjetimit. Ai nuk shkruan nga distanca, por nga jeta, shkruan për Holokaustin, për mergimin, për prindrit, për fëmijët, për nipat e mbesa, për mesht, për dëshmorët, për natyrën, për Kosovën, dhe për njeriu e zakonshëm. Prandaj, edhe redaktimi i kësaj poezia kërkon ta kuptosh, jo vetëm tekstin, por edhe ndjenjen që e ka lindur atë. Këta 4 libra mund të shihen si 4 etapa të një rrugtimi poetik. Holokaustin e kujtoj, është libri i rënieve dhe i vendlindjes. Ngjyra jete, është libri i përvojave dhe i pamjeve të jetës. Nostalgji shpirti, është libri i mallit, i prindërve dhe i ndjeshmërisë së tërë. Dhe Urat e shpirtit është libri i lidhjeve shpirtërore, ku autori bashkon atë që koha dhe lagësia shpesh përpiqen ta ndajnë. Në fund mund të themi se 4 librat e Ibrahimajt janë dëshmi e një shpirti që nuk e harron vendlindjen, nuk i praktikon rënien, nuk harron familjen dhe nuk e humb besimin te fjala shqipe. Janë libra të shkruar me madh, me dashuri, me dhimbje dhe me sinqeritet. Për autorin Ibrahimaj shprehin urimet më të mira të këtë krijimtarisë pasur poetike, ndërsa ne dhe si përgatit speksojmë fjallën ndihmit të nderuar që kemi qenë pjesë e këtij rrugtimi letrar, duke ndihmuar që këto vargje të dalin para lexuesit me dignitet, me qartësi dhe me rrotje të zërit autorial. Zoti ju bekoft. Faleminderit. Faleminderit zotri Mehani për informacionet e dhëna me ne. Ndërkohë përshëndesim dhe falenderojmë edhe shkrimtarin nga Kosova Lindore, zotrin Nehat Ramizin, që na ka nderuar me pjesëmarrjen sot në këtë promovim libri. Në vazhdim ftojmë doktor Sateri Rexhepi të na flasë për vlerat artistike të veprave të Bajram Ibrahimit. Të nderuar të pranishëm, ju përshëndes të gjithëve për kohën që keni ndarë të nëmë pjesë në këtë rendimit të rëndësishëm kulturor.
Më e rëndësishme është se sa herë përmendet Kamjenica ose Dardana në Kosovë, t'lumt ju që e keni pas heru me të shkrasnicin. Dy figura më të rëndësishme, ka pasur shumë tjera të rëndësishme, se cili ka rëndësinë e vetë, edhe nxënësve dhe studentëve dhe bujku dhe minatori dhe punëtori. Mirë po dy figurat më të rëndësishme patriotike kanë qenë Adem Demaçi dhe Metosh Krasniqi. Mirë po, vitet e 90-ta u po se rruga e Metosh Krasniqit, rruga demokratike ishte më e drejtë, edhe pse sakrifica e madhe e Adem Demaçit e kanë ngritur në pjedestalin më të lartë kombëtar. Por rruga e Metosh Krasniqit, rruga demokratike që e ndroqi Dr. Ibrahim Rugova, ishte ma fitipruese për popullin shqiptar. I nderuari poet Bajram Ibrahimaj, të nderuar familjar, meq, krijues, lexues dhe dashamir të fjalës së bukur shqipe. Sot jemi mbledhur për të folur jo vetëm për një libër, por për një rrugtim poetik të autorit Bajram Ibrahimaj, i cili vjen para lexuesit me 4 vëllime. Hogoshtin e kujtoj, ngjyra jete, nostalgji shpirti dhe urat e shpirtit. Këto libra krijojnë së bashku një mozaik të gjerë poetik, ku bashkon vendlindjen, mërgimin, familjen, atëherë natyrën, dhimbjen, dashurinë, shpresën. Në librin Hogoshtin e kujtoj, e votuar në Prishtinë në 2019, autori e vendos në qendër vendlindjen Hogoshtin si hapësirë e kujtimit të fëmijërisë dhe traditës dhe mallit të tij. Në poezinë ta shëtis pak Hogoshtin, ai e shëtit lexuesin në për toponime të vendlindjes, në për male, ara, kodra e lagje, duke kthyer poezinë në një hartë shpirtërore të shtatit të tij. Pastaj një libër Ngjyra jete e votuar në vitin 2024, autori e zgjeron horizontin tematik dhe na sjell një jetë me shumë ngjyra, ngjyrën e mallit të kujtesës të familjes, të adhleut natyrës, dhimbjes dhe përvojën e vetë njerëzore. Vetë poezia Ngjyra jete përflet këtë filozofi duke e parë jetën si rrugtim nga fëmijëria deri në pleqëri, të shënjuar nga erdhra, shkollimi, puna, synime dhe përpjekjet. Në vëllimin nostalgji shpirti, po është votuar në Prishtinë me 2024, Bajram Ibrahimaj shfaqet si poet i mallit të thellë, i përkushtimit familjar, i kujtesës për prindërit, i dashurisë për adhleut, dhe i dhëmbjes së mërgjimtarit. Qysh në titull, ky libër na tregon se nostalgjia te poeti nuk është thjesht kujtim i së kaluarës, por është zjarri i brendshëm që e mbon gjallë lidhjen me rënien, vendlindjen dhe njerëzit e tij të dashur. Ndërsa në librin më të ri, Urat e shpirtit, votuar në Prishtinë në 2026, autori arrin ta përmbledh poetikisht idenë e lidhjes mes brigjeve të jetës, mes adhleut, mërgimit, kujtesës, së tashme, mes familjes, mes vëllëmjes, e në këtë vëllëm, redaktori Zymer Mehani me të drejtë thekson se poezitë e Bajram Ibrahimit batin 20 drejt për drejt të ngrënë, e shpesh rrethimtar të lidhur ngushtë me jetën konkrete, kujtesën familjare, atë dashurinë dhe përditshmërinë e njeriut tonë. Në të 4 libra, një nga temat qendrore është vendlindja, Hogoshti, Gollaku, Hashania, Kosova dhe tërët shqiptare. Nuk janë vetëm vende gjeografike, ato janë hapësira shpirtërore ku autori kthehet vazhdimisht përmes vallës. Në Hogoshtin e kujtoj, vendlindja është kujtesë e tij e gjallë. Në ngjyra jete, ajo është burim ngjyra shpërmëzimi, në nostalgji shpirti, ajo është mall që nuk shkohet, ndërsa urat e shpirtit, ajo bëhet urë që lidh mërgjimtarët me rënjet e tyre stërgjëshore. Një temë tjetër shumë e fuqishme është mërgjimi. Bajram Ibrahimaj nuk e sheh mërgimin vetëm si largim fizik,
por si plak shpirtërore, si mall të përhershëm dhe si sakrificë për familjen e për vendin. Në poezinë Jeta e Gërgërçanit të libri Hogoshti e kujtoj, ai përshkruan rrugën e gjatë të shpirtrave drejt Evropës, punën e rënd që bëjnë mërgjimtarët në vendet të ndryshme të Evropës, ndarjen nga familja dhe malli për atë dheu. Në urat e shpirtit, kjo temë thellohet edhe më shumë në poezinë Buka e Gërgërçanit, Plagët e Gërbetit, për lutjen tënde, o mërgjimtar, dhe atë dheu nuk është vetëm tu, siç e thamë pak më herët redaktori, ku mërgjimtari del si përvojë e lëmshme, por edhe si dëshmi e dashurisë për vendlindjes. Në këto libra, poeti i kushton një vend të veçantë, edhe familjes. Nëna, babaj, bashkëshortja, fëmijët, nipat, besat, miqt dhe njerëzit e mirë janë pjesë e një bote të ngrohtë emocionale. Në nostalgji shpirti, poezia, perëndimi dhe shpëtimi sjell një rrethim të ndjerë për prindrit, për mallin, pendimin dhe mirënjohjen ndaj tyre. Në urat e shpirtit poezik, vot e kuptova onën e ballë. Përdej kësaj bote, dhe mos e bëj nënën të jetoj, e bëj figurën e prindërve një nga shtyllat më prekse, më të rëndësishme të krijimtarisë së këtij poeti të mirënjohur. Në veçanti, figura e nënës është ndër më të shenjtë në poezinë e Bajram Ibrahimit, dhe do të jetë edhe në poezinë e poetëve tjerë. Ajo shfaqet si burim jetë, dashurie, sakrifice dhe bekime. Në Hogoshtin e kujtoj poezia, lëllatimi i nënës, sjell ngrohtësinë e dorës dhe fjalës së nënës. Në ngjyra jetë e poezit, loti i nënës, urime tek mos, jo nënë heroina, dhe mbi supët e nënave tona, e paraqesin nënën si figurë të vëmjes, të forcës dhe të nderimit të përjetshëm. Një shtyllë tjetër e rëndësishme është edhe dashuria. Në poezitë e këtyre librave gjejmë Kosovën, Shqipërinë, flamurin, dëshmorët, Lirinë, Buçukën, Koshare, Reçakun, Pavarësinë dhe gjithë hapësirën shqiptare. Në ngjyra jetë poezi, urime, vita e shkrimit. Në Kosharen legjendare, mos e harron e Reçakun dhe urime, Amerikë. Dëshmojnë një ndjenjë të fortë kombëtare dhe mirënjohje për lirinë. Në urat e shpirtit poezit, urime Kosovë pavarësia. Kosova u rrit sa 18 vjet shtet. Sa e vlerësojnë lirinë dhe zëri i shqipës e thellojnë këtë dimension atë vetar dhe identitar. Por Bajram Ibrahimaj nuk është vetëm poet i mallit dhe i adhëhet. Ai është edhe poet i shqetësimit shoqëror. Në librat e tij gjejmë reagime ndaj padrejtësive, ndaj dhunës, ndaj varfërisë, braktisjes së vendlindjes, ikjes së rinisë shqiptare në vende të ndryshme të Evropës, korrupsionit dhe plagëve tjera të shoqërisë. Në nostalgji shpirti, poezit, vrasjet nuk ndalen, dhe vrasjet që na vrasin janë zë kundër dhunës dhe krimit. Në ngjyra jetë, poezia mos ma vret jetën, ngret një apel të fuqishëm për mbrojtjen e jetës dhe kundër vrasjes së vajzave e grave në Kosovë. Në urat e shpirtit, cikli për fjalë publike sjell edhe poezi kritike për realitetin politik dhe shoqëror. Një dimension i bukur në krijimtarinë e tij është edhe natyra. Në këto libra, natyra nuk është vetëm peizazh, ajo është qetësi, shërim, frymëzim, vajkthim në vetvete. Në ngjyra jetë, poezi siç janë, kur cilërojnë zash, shumë i dua lulje, me relakson natyra, ujvarat e Hogoshtit dhe vargje e veroje, tregojnë dashurinë e poetit për luljen, zash, bregdetin ujvaret dhe bukurinë shqiptare. Në urat e shpirtit, poezi, kur lind dielli, freski pranverore,
vjersha me të bërë në fshatin tim, si ta mbroj natyren dhe mollingjiu, e vazhdoj këtë frymë dhe e lidhë natyren me kujtesen, me punën dhe me amanete për brezat e ardhshëm që do të vijnë. Nga ona stilistike poezia e Bajram Ibrahimit është e thjesht, e drejt për drejt dhe e komunikueshme, e kapshme për secilin lexues prej atyre madhjetërve deri te kamatrimit. Ajo nuk kërkon të krijojë largësi me lexuesin, por afërsi. Në studimin hërës të librit Ngjyra e jetës, theksohet se stili i autorit karakterizohet nga thjeshtësia dhe qartësia e shprehjes, duke e bërë poezinë të kuptueshme për një audiencë të gjerë. Edhe në shënimin redaksional të librit Urat e shpirtit, thuhet se poezia e tij buron nga përjetimi dhe sinqeriteti, duke qëndruar pranë jetës dhe mbi të. Në të 4 librat, Bajram Ibrahima i shkruan për atë që e ka jetuar, për atë që ka vëndur, për atë që ka dashur dhe për atë që dëshiron të mos harrohet. Poezia e tij është një lloj ditari shpirtëror, ku përzihen kujtimet e fëmijërisë, përvoja e mërgimit, dhimbja për prindërit, krenaria për ardhëun, dashuria për familjen dhe shqetësimi për shoqërinë. Dhe në fund, në këtë kuptim, këta 4 libra mund të lexohen si 4 stacione të një udhëtimi poetik. Po Goshtin e kujtoj është libri i kujtesës së vendlindjes, Ngjyra e jetës është libri i përvojave të shumta të jetës, Nostalgji shpirti është libri i mallit të fryrë dhe i ndjeshmërisë shpirtërore. Urat e shpirtit është libri i lidhjeve të mëdha njerëzore, familjare, kombëtare dhe shpirtërore. Të krejnë fund. Prandaj, krijimtaria e Bajram Ibrahimit meriton të vlerësohet si një poezi e sinqertë, njerëzore dhe e afërt me lexuesin. Ajo nuk pretendon të jetë e fortë apo hermetike, përkundërzi, ajo hap derën e zemrës dhe e fton lexuesin të hyjë në botën e autorit, ku ka mod, jatë kujtime, gëzime, lutje, krenari dhe dashuri. Në përfundim, këta 4 libra janë dëshmi e një shpirti që nuk e harron vendlindjen, nuk i braktisë vënien, nuk e harron familjen, nuk i humb besimin tek fjala shqipe. Bajram Ibrahimaj ka ndërtuar me vargje një urë të gjatë poetike, nga Goshti në mërgim atje ku jeton, nga kujtimi në të tashmen, nga familjat e atvëll, nga dhimbjat e shpresa. Autorit i urojmë shëndet, jetë të gjatë dhe sukseset të tjera krijuese. Dhe ta vazhdoj të shkruaj me të njëjtin përkushtim, me të njëjtën dashuri dhe me të njëjtën sinqeritet, sepse fjala që del nga shpirti gjithmonë gjen rrugën drejt zemrës së lexuesit. Ju falenderoj për të gjithë vëmendjen. Tani do të kemi mundësi të dëgjojmë pak nga vepra autorit që po promovohet sot. Ftojmë shkrimtaren, Miniver Maka të reklamojnë nga poezia e autorit. Kryetar në shtat, ka mundësi vetëm 1 minutë me ma falë, me 2 rregullat e promovimit. Çdo rregull ka përjashtim. Sepse fillimisht nuk dashta me 2 rregulla me promovimin të librit, sepse shkon ashtu. Do të fillohet një poezi nga shkrimtari, edhe pse bijat e Goshtit se kanë zakon më shumë kanë për vëllezër dhe por kësaj radhe kanë të gjitha rregullat dhe ju Goshtas shumë të dashur, jo të nderuar, por shumë të dashur. Vëllezër dhe motra, nuk se nipa besa. Mirë se keni ardhur në promovimin e vendasit tim që unë shpesh herë e quaj Vëllaçko Bajram Ibrahimi. Nuk po e quaj kurve, nuk po e quaj mërgim, nuk po e quaj diaspor, po i them mall dhe po i them lot. Andaj,
unë sot me shumë emocion, jam këtu, me shumë dashuri dhe respekt për ju, dhe për të gjithë ato dashësit e fjallës së shkruar. Grupi letrar në City, faleminderit shumë që ja keni mundësuar vllaut tim Bajramit promovimin e librit. Edhe një herë faleminderit dhe mirë se keni ardhur. Bajrami shkruan për Abdeun, për nënën, për motrën, për vëllain, për bijat, për takimet, gjithçka që e lidh Hogoshtin. Mbani, ndoshta jemi pak më emocional këtë aspekt. Poezin që unë do ta paraqes të Bajram mban titullin Mos e bëj nënën të lotoj. Ju që i keni gjallë, mos i bëni të lotoj. Dhe ne që i kemi në botën e përjetshme, lutemi për ta që të pushojnë të qetë dhe në paqë. Është fjalë pasër, por që flet shumë. Dashuri që koha se krejt kur. Është zemra që rrah për ty për gjithmonë. Është emri më i mirë që e thëras nanë. Në heshtje bie një natë mbi pace, si besë mëngjesit mbi barin e njom, malli vjetër që zemrën e kap, shtrëngim një dhimbje ëmbël, por që gjenë shërim. Në duar mban vitet si ruaza të thyra, çdo ditë një lutje, çdo natë një bekim. Për fëmijët që koha i ka shpërndar, si gjethe vjeshte në erën pa kthim. Ah, loti i nanës, s'është veç një pik ujë. Është dashuri që nuk fiket kur, është zjarri heshtër që digjet në shpirt, është mall që rritet çdo natë e çdo ditë. E ju, orini e ëmbël, kujtoje këtë fjalë, kur rrugët e jetës të çojnë larg shtëpis, një zemër të pret me dritë të bërë në ballë, edhe lotin për ty që të herë e mban me malë. E ju që thinja që zbardhët në kohë, e dini mirë se shpesh ka ky malë, se lotin në nësë shbekim nga Zoti të mban në zemër, edhe kur qumi e zemër. Në fund të ditës, kur jeta qëtëson, dhe bën urë me zemrës që ndahen, dhe shpirti kërkon pak dritë e pace, a i loti pastër si lutje rëshqet në pa pace. Je tinan, a i shloti ytë bekim. Faleminderit. Faleminderit shumë zonja Minivere Maka për interpretimin e kësaj bukur. Kultura dhe arti ka një rol të rëndësishëm në afrimin e njerëzve, sidomos në periudhën e verës, kur vendlindja juaj mirëpret shumë bashkëpunëtor nga Mërgata. Për të folur rreth rolit të Kamenicës Summerfest në promovimin e aktiviteteve kulturore dhe krijimin e hapësirave ku bashkohen qytetarët dhe bashkëpunëtorët tanë, ftojmë zotëresin Ansadigo, krijues dhe shkrimtar nga Kamenica. Përshëndetje për të gjithë juve, e në veçanti për Bajram Ibrahimaj, për projimin e vetës letrore të cilin kemi ndjenë sot. Edhe klubi letrar në City është pjesë e manifestimit kulturor Kamenica Summerfest, që kryesisht mbahet për të negatuar jetën kulturore në këtë kohë kur shumë ndërtimtarë i kalojnë pushimet në vendlindje. Për aq sa kam informata unë, 12 krijues nga komuna jonë që kanë jetuar ose jetojnë në Mërgin në shtetet e Evropës perëndimore kanë botuar libra me poezi. Gjithsesi që kjo na gëzon, unë po i lexoj emrat e tyre. Shaban Sakolli ka jetuar në Gjermani, tani nuk jeton fizikisht. Musa Dushica, Francë. Isa Tërmaku, Zvicër. Atlek Gjeci, Gjermani, Sakolli, Zvicër, Bajram Ibrahimaj, Zvicër, Emine Maliqi, Zvicër,
Haki Bunjaku ka jetuar në Gjermani, ka vdek fizikisht, Muhamet Krasniqi, Suedi, Dan Kosumi, Austri, Fitore Bunjaku, Zvicër, dhe Naim Kosumi, Zvicër. Po ashtu i kemi edhe disa autorë që shkruajnë merren me krimtari imaginative, do të thotë nëse Durmaku që shkruajnë ditare, autobiografie. Në fillim të viteve 70 të shekullit të kaluar, kur filloi shkuarja e njerëzve tanë për të punuar në vendin, pothuajse të gjithë ata që shkuan gjatë asaj dekade, ose nuk dinin shkrim lexim, ose i dinin gjërat elementare, por për të shkruar poezi, as që mendonte ndonjëri për tyre. Sa shumë ka ndryshuar gjendja për të mirë. Shembull konkret e kemi Bajramin, i cili deri tani ka botuar 5 libra me poezi, duke kontribuar që të shkruhet dhe të flitet gjua shqipe dhe të ruhet identiteti kombëtar, sepse gjua shqipe është vlera më e çmuar kombëtare që kemi ne si popull. Klubi letrar në City do t'i mbështes krimosit tanë që jetojnë në diasporë, duke e përruaj krimtarinë e tyre letrare, si po e trojmë sot, duke i botuar poezitë e tyre në revistën letrare në City, duke i botuar punimet kushtuar krimtarisë të tyre, e të tjera. Ka mundësi dhe është mirë që të shkruan punime dhe të bëhen studime për krimtarinë letrare të njerëzve tanë që jetojnë në diasporë dhe të kryen edhe funde poete të tjera. Pra, nuk do të kursehemi që brenda mundësive tona të përkrahemi. Në fund, edhe njëherë po e përshëndes Zotin Bajram Ibrahimaj, po e uroj për veprat e lotuara, duke i dëshiruar edhe shumë suksese në krimtari. Faleminderit zotrit Sadiko. Tani do të kemi kënaqësinë dhe unë të lexoj një nga poezitë e zotrit Bajram Ibrahimaj. Rrugtimi i kurbeqarit. Rrugtime e mundime në çdo hap takoj. Vendlinje time ta preke përqafoj. Nisem nga mërgimi, udhtoj natë ditë, më hanë mallëngjimi i vendi im më prit. Këtu në fshatin tim takoj mërgjimtar, shmallemi me kujtime, si kënaqeshi më parë. Mendeja e muhabete, mblidhemi vëllezër e motra, netët po i kalojmë me biseda e lojra. Sa shpejt ditët kalojmë, nuk ngope me vendin tim, kthehemi në vend të huaj, me lot në sy e trishtim. Për një vlerësim të thelluar letrar të veprës, përkësken profesori Nexhat Rexha, kryetari i klubit letrar në City në Kamenik dhe recenzenti kësaj vepre për të ndarë me ne pikpamjet dhe vlerësimin e tij profesional. Faleminderit fjova që formalisht me zërin tonë këtë ditë bekuar. Ai se vepri gjithmonë krijon të lashe, po kësaj here pa të mira. Faleminderit Bajram Ibrahimaj që na ke topuar këtu. Faleminderit drejtori kulturës, për fjalët e tënda. Respekt për Kogashtasit, familjen tënde që njeriu ndjen veten kur është në mesin e njerëzve vetë pak më ndryshe. Zymeri me kolegët e vet ka bënë një rrugë më gjatë, po e kemi përndzerë dhe respekt për njëri tjetrin. Unë, si që tha dhe Sinane, bashkarisht se punë të bëhen kurve, pa mishë mirë, pa shokë, nuk ka rezultatën këtë jetë, kështu që klubi letrar në City po bën përpjekje t'i ofroj njerëzit, t'i takoj, dhe ta thot një fjalë të vetës në kohë, si duhet, dhe ta bëj një ditë më ndryshe, dhe kjo është një ditë ndryshe që e damon qytetin tonë. Unë jam fokusuar kryesisht në një vepër, për cilën nuk po bëj më fare, sepse
Muzioneri ashtu e më marrë vesh paragrafisht të flasin për vepra cilat janë botuar në shtëpinë botuese të tij. Unë jam fokusuar te libri Sy për lotër përballë vendlindjes, botuar nga shtëpia botuese Korora Gjilan 2021. Dhe kam titulluar një kështu: Konteksti poetik i shkrirë në diellin e vendlindjes. Njeriu dhe libri janë hallka që ndërlidhin kohë dhe epoka të periudhave nga më të ndryshme historike, të cilat bardhin e ruajnë identitete dhe fate njerëzish. Në këto korelacione ngjarjesh, fatesh e ballafaqimësh me përditshmërinë e shtektimeve të njeriu tonë, ato kanë reflektuar edhe në vështrimin e ngjarjeve të cilat kanë krijuar arkivin e memorjes së njeriu nga gjenerata në gjenerata. Arti krijuar, duke perceptuar fenomenet natyrore, ka determinuar botën fantastike me botën reale, si gërshetim dhe identifikim të idesë brenda tekstit poetik. Poezia Bajram Ibrahimaj ka krijuar, koordinuar meditimin dhe realitetin e përditshëm, duke dhënë shëndrimin e autorit në vështrimin e dukurive kohore, të cilat vijnë sipas rrjedhës me dinamikën e zhvillimit të ngjarjeve. Ato krijojnë përjetimin shkretëror të autorit në veprën Sy për lotër përballë vendlindjes. Kërkimet poetike të autorit kanë shfaqjet emocionale gjithnjë në racionalitetin për te i përsotmes, në favorizim të transparencës kohore si kërkim e realizim artistik. Vllimi poetik Sy për lotër përballë vendlindjes i Bajram Ibrahimaj është pjesë e përjetimeve të tija që nga fëmijëria deri në shkrirjen artistike në vargje, të cilat tani më bëjnë rrottimin e tyre në duart të lexuesve. Në realitet, arti letrar komunikon me kohën, si dhe portretizon ngjarje, skena reale të topografisë së vendlindjes e më gjërë. Në këto kondita është perceptuar edhe vepra e Bajram Ibrahimaj. Brendia poetike e veprës është ndarë në 3 pjesë, të cilat bardhin brendinë e tekstit si naracion dhe si vlerë artistike. Ato komunikojnë e të japin mesazhin brenda tyre. Fjala si testament dhe brend për të ardhmen. Në pjesën e parë të librit, në ciklin e parë të titulluar Për një fjalë goje, autori ka artikuluar botën e karakterin e rrjedhave historike e njerëzore në kontekstin e brendit, mallit dhe ëndrave për lirime munguar, që në fillim poezi të ofrojnë meditimin dhe haprimin e kohëve në për të cilat ka kaluar populli. Bajram Ibrahimaj brengoses për rrjedhë shoqërore, të cilat në disa raste harrojnë okupimin e dikush në Serbisë. Në këtë kontekst, autori brengoset pse vendlindja e tij Kosova ka zbrazur aq shumë nga rimia, duke aludhuar në rrjedhë politike shoqërore, me tekste veçantë në këto dekadat e lirisë, në këto 2 dekadat e lirisë dhe të luftës shlirimtare, kurse vendi po shatiset kërkesat e lutjet për vendlindje janë malli në gjimtarit në çdo pjesë të ardhimit tonë. Kështu në poezi mos ik virim ai shprehet në vargjet si doj. Nuk gjejmë kompromis për hir të kësaj toke, kthehurimi i dashur tek vendlindja jote, faqe re. Do të mundon ta parafrazoj kështu mos të shumë. Në këto kontekste poetike, Bajram Ibrahimaj ka kushtuar rëndësi të veçantë traditës borimore të vendlindjes. Këtu e kemi Recep Malin, këtu e kemi Adem Jasharin, këtu e kemi Agim Ramadanin, Ibrahim Rëgovën, Nohi Berishin, Kadri Zeken, personalitetet e ushtrisë shlirimtare e të tjera. Po dhe poezia e tij pastaj lidhet edhe me zhvillimin e të tjera. Ndonjëherë harrojmë ne që lexojmë se arti poetik, apo arti letrar, është edhe histori, është arkivim i kësaj kohe. Bajram Ibrahimaj nuk e ka harruar në kohën e Muhamet Bishkut, andaj e ka si protagonist që ne që kemi qenë pasaj kohë dhe të gjithë ju që jeni, na kujtohet vrasja e Muhamet Bishkut, një ushtari shqiptar, varrimi, ardhja e të njerëzve të Kosovës, dhe kështu që është një rikujtim, është një rifreskim i njeriu tonë për ditët e kaluara. Pra,
Rrugët e përveçarit janë ato që nuk shterojnë asnjëherë. Po në këtë kontekst, Bajram Ibrahimi në këtë libër, është fjalët të këtij libri për cilin po flas, ka shënuar fenomene tjera. I kem disa poezi për pandeminë. Ti flasish njerëzve pas një kohë gjatë, po çka ishte pandemia? Nuk e di më a ka ekzistuar atë. Besoj që historia do të merë shëndetësia, sigurisht e po, por historia do të merë. Por ja që vargjet poetike të një autori e shtyn lexuesin njeriu nashëm të kthehet në një kohë as traumatike që si kishte përjetuar bota si asnjëherë. Prandaj vargjet e Bajramit komunikojnë me kohën. Një fenomen tjetër që është shumë i rëndësishëm, që kur ndalemi pas shumë viteve, si u bë zhvillimi i vendit. Bajrami një poezi natyra më relakson, i ka dhe këta vargje. Në kit e Velegdhall prodhohet rryma me erë. Është një prerë gjigant, për ne kjo ka vlerë. Dikush do të thotë, po ka lidhje rryma me poezi. Po ka sepse është diçka, një fenomen i ri për komunën e Kamunicës dhe e ruan rrjedhshmërinë e jetës shoqërore të njerëzimit. Pra arti letrar ka edhe ata në sociologjike edhe historike që i gërsheton apo i lidh të gjitha këto. Një çështje tjetër që është shumë e rëndësishme, po ne shpesh e harrojmë vetveten. Janë dy poezi që mund të bëjnë jashtëzakonisht përshtypje dhe po dua t'i ndaj me ju. Kështu, në dy poezi, Bajrami thot për ty o bacatan dhe futbolli sërmaqe. Kujtesa e ditëve të rinisë e rikthen autorin në ditët e hershme. Po kjo për ty o bacatan, unë e njoft këtë personazhe, e njoft të tjerë dhe futbolli sërmaqe. Do të thotë shumë e rëndësi që arti poetik trajton edhe problemin filozofik dhe shoqëror të një lokaliteti, të cilat rruhen përmes vargjeve. Kështu, Bajram Ibrahimaj ka në këtë vepër mallin, dashurinë për familjen, të afërt më të tjerë, por edhe protagonistët të cilët ka hapruar bashkë me ta, i ka parashitur në libër, duke mos i harruar me ciklin e tretë, bosqeshje, një makje, duke përfshirë kryesisht poezi për fëmijë. Sepse vetë bota e fëmijëve është ajo që krijon ndërtimin e shtetit dhe ruajtjen e gjuhës me shumë emocione dhe vrapime të ëndra të tyre. Kurreshtja e fëmijëve është gjithë një kërkuese dhe këto nëpërmes këtyre fiksimeve Bajrami ka shkruar poezinë Dita botërore e fëmijëve. Vargjet vinë bashkë me dëshirat e një dite ndërkombëtare, në këtë ditë autori shpallos në këto vargje. Citoj: O fëmijë të vendit tim, ju dua sa malet, gëzimi juaj në jetë asnjëherë të mos ndalet. Do thotë, ju dua fëmijë sa malet është një metaforë shumë e fuqishme që në vërtet i jep kuptim të ardhmës. Faqe 131 ishte poezia. Debati krejt në fund. Poezia e ciklit të tretë është bashkëbisedim me botën e fëmijëve dhe si rrjedh ka dëshirën e rritjen e tyre me shumë orata e vepra që vijnë për shkollarin e ashëm. Vëllimi poetik, si përdorur përballë me lindjes së Bajram Ibrahimit, në tërsinë e vet poetike ka të gërshetuara ngjarje e meditime në shtrydje të gjëra kohore dhe tematike. Vepra si e këtij komunikon me lexuesin, i cili do shpresë qoftë ai. Autori ka përdorur gjuhën standarde të kuptueshme me figura të çelura artistike që i japin vlerë dhe rëndësi poezisë së tipit poetik. Titulli i librit është Vetë jeta e mërgatës sonë, e cila në të gjitha periodat historike po bashkëjeton si e këtij me fatin e njeriu tonë. Poezia shqiptare me poetët e mërgatës po kultivon e ruan ndjenjën e atë dashurisë në vërtetim e përjetim të vazhdueshëm, duke e ruajtur gjuhën e traditën autoktone. Si i këtij, libri i Bajram Ibrahimit është pasuri jo vetëm e kësaj treve, vepra njëkohësisht përfaqëson botën shqiptare në të gjitha hapësirat e vendit tonë. Çka ti themi Bajramit tjetër për pas shqyrojmë shëndet,
dhe harmoninë familje edhe shumë vepra të tjera të na gëzojnë, na bashkojnë, të jemi bashkë që ta shënojmë epokën e ditëve tona edhe me fjalën e bukur artistike. Përshëndetje me shumë dëshirat më të mëdha që edhe viti tjetër, edhe tjetër të na vini me vepra tjera. Faleminderit zotri Regja për analizën e bërë të veprës për lotur për ballë vendlindjes. Klubi letrar Nositi po ashtu shpreh mirënjohje dhe falënderim për komunën e Kamenicës, për drejtorinë për kulturë, rini dhe sport dhe për vëllezërit borovci për mbështetjen, për kushtimin, bashkëpunimin dhe angazhimin në realizimin dhe promovimin e aktiviteteve kulturore. Ndërsa, tani pas vlerësimeve dhe diskutimeve për veprën, ka ardhur momenti të dëgjojmë zërin e atij që i dha jetë kësaj krijimtarie. Me shumë kënaqësi ftoj autorin, zotri Bajram Ibrahimaj, për të dhënë me ne frymëzimin për vojën krijuese dhe mesazhin e veprave të tij. Fjalë falënderimi. Të nderuar familjar, miq, shok, bashkëvendas, poet, shkrimtar, redaktor, recenzent, dashamirës të librit dhe të fjalës së shkruar. Në këtë ditë të veçantë, kur promovoj librin tim të pest, zemra ime është e mbushur me mirënjohje dhe respekt për secilin prej jush që jeni pjesë e këtij rrugtimi. Falenderoj pa mos familjen time, e cila më ka qëndruar pranë në çdo çast, duke më dhënë forcë, mbështetje dhe besim për të vazhduar në rrugtimin tim poetik. Mirënjohje të veçantë shprehi për miq, shokët, bashkëvendasit e mi, të cilët gjithmonë më kanë përkrahur me fjalën e mira, me respekt dhe dashamirësi. Një falënderim i përzemërt u drejtojmë të gjithë atyre që kanë ndihmuar, qoftë edhe me një fjalë inkurajuese dhe në realizimin e këtij botimi. Çdo mbështetje ka qenë një shtys e çmuar për mua. Një falënderim i veçantë shkon për musafirët nga Kudujeva, Prishtina, Zymer Mehani, me miqtë e tij që kanë nderuar këtë promovim të librit tim. Respekt dhe falënderim për fjalën e drejtorit të kulturës Afrim Dervishi. Faleminderit drejtor. Një falënderim shkon edhe për musafirin nga Bujanovci, Nehat Ramizi. Faleminderit. E falenderoj shkrimtarin, poetin Sinan Sadikun për fjalën e tij. Në gjatë Regja është njeriu kryesor që ma ka mundësu dhe kryesekretari i klubit Nositi dhe njëherë edhe recenzent i librit tim, ku e falenderoj nga zemra, po një falenderim i veçantë shkon edhe për bashkëvendasën time, po si më quajti aja Vllachko apo vlla, unë e quaj dhe motra ime, sepse një nga poezit ku e kam të shkruar edhe për motrën, aja ma ka komunikuar haptas pjesën se thot je vllau im, bashkëna ime ka së fundi, falenderoj nga zemra të gjithë ju që me praninë tuaj nderoni këtë promovim. Prania juaj është dhurata më e bukur dhe dëshmia se libri vazhdon të bashkojë njerëz rreth dijes, kulturës dhe dashurisë për fjalën e shkruar. Me përulësi e mirënjohje ju falenderoj të gjithë dhe ju uroj që ky
Ky libër të përcjell tek secili lexues vlera emocionale dhe mesazhe që të përmbeten gjatë në kujtesën time. Me respekt dhe me njohje të thellë nga unë, Bajram Ibrahimi. Faleminderit.